Simbolika e beslidhjes së Lezhës është përkujtuar duke sjellë një atmosferë të kundërt. Veç mungesës së kreut të shtetit nuk u vëre as prania opozitarëve, ndërkohë që kryeministri i Kosovës Thaçi, ndryshe nga çështja e paralajmëruar, nuk ishte vetë i pranishëm, por u përfaqësua nga zëvendësi i tij. Para përshëndetjes ku vlerësoi figurën e Skënderbeut dhe rendin e bashkimit të shqiptarëve, kryeministri Berisha ngriti flamurin pranë obeliskut, ku ndodhet monumenti i beslidhjes së bashku me kryetarin e bashkisë së Lezhës. Ne nderojmë sot në këtë qytet shpirtin e bashkimit kombëtar shqiptar. U bashkuar në fund të dhjetëvjeçarit të shekullit që kaloi. Një kohë, një qendrim për çlirin e Kosovës. Dhe Kosova sot është e lirë. Më pas u mbol liri i paqes. Por ceremonia është shoqëruar me incidente. Në pallatin e kulturës janë fikur dritat për rreth 10 minuta, duke vonuar nisjen e koncertit e duke lënë errësirë dhe pjesëmarrësit. E ndërsa kryeministri dhe të ftuarit e tjerë ndodheshin në pallatin e kulturës, sheshit beslidhje janë drejtuar qindra antarë të Aleancës Kuqezi. Ata kanë ecur për afro 1 km në këmb pasi policia kishte bllokuar lëvizjen e makinave në qytet për shkak të aktiviteteve. Simbolika e 2 marsit 1444 nuk ja ka dalë të mbledh këtu në sheshin qendror të Lezhës gjithë aktorët politik shqiptar. Në ceremoninë ku merrte pjesë kryeministri Berisha dhe kryetaria e parlamentit Topalli, mungonte presidenti i Republikës për shkak se është lajmëruar që nuk mund të mbante një fjalë. Ndërsa aktualisht po mban një tubim Aleanca Kuqezi, të shpallur si kundërshtar të hapur dhe të ashpër të mazhorancës aktuale. Kreu i lëvizjes Kreshnik Spahiu sulmoi kryeministrin, që sipas tij në vend të bashkimit ndihmoi për çarjen. Në timrin e fundit të tij, në timrin e vetmisë mave, nuk bëri gjë tjetër. Tentoi sërish jo të bëj beslidhje, po të bëj besprerën, jo të bëj beslidhje, po t'i ndaj shqiptarët, jo të sjelli dashurin, po të sjelli urrëtin, jo që të na bashkoj, po sërish që të na ndaj. Ne nuk mund t'a lejojmë ato.